Alban, unë nuk është e mbaj vetën si ndonjë tifoz i madh i sportit, por kam përshtypjen se ndryshe nga ndeshjet eliminatoreve, skuadra nuk kishte atë kiminë e saj të zakonshme. Dhe ajo që të shqetëson ndoshta më shumë është numri i madh i golave të marrë në një ndeshje. Për herë të fundit, nëse nuk gaboj, ka qenë Franca që na ka shënuar 3 gola në një ndeshje apo jo? Më kapën çik. ndoshta Franca. Po, nuk e di, unë mund të them që kishim 29 ndeshje që Shqipëria prej 2021-it kundër Walesit, që Shqipëria nuk godiste një herë katërkëndshin e portës. Kjo ishte statistikë që ishte më e rënd në kuptimin që mos tentosh një herë portën, kuadratin e portës, sepse gjuajtët përfunduan jashtë ato që u tentuan, dhe nuk ndodhte nga viti 2021 kundër Walesit pas 29 ndeshjesh. Kështu që, okay, tre gola të psuar, ishin për mua nuk ishte një rezultat ajsa për treguar këto shifra 0-3, po më mirë sepse ndoshta na mbledh pak. Edhe unë mendoj që efekti i kësaj humbje përgjithsisht që do të marrin lojtarët, sepse ta them me bindje që kemi grup lojtarësh vërtet fantastik. Nuk mund të çbëhet ajo që ata kanë bërë vetëm me një ndeshje miqësore. Kështu që le të themi le ta pranojmë kështu siç erdhi këtë lloj humbje dhe të kemi nxjerr mësime të cilat do të na shërbejnë për të vijuar. Thjesht një lloj keqardhje kam që pavarësisht se miqësore ne duhet të provojmë të fitojmë jo vetëm ato ndeshjet që vlejnë, por edhe ndeshjet që nuk vlejnë. Pra të tregojmë që jemi rritur si skuadër dhe nuk jemi rastisht aty në kampionat evropian.